Të dashur bashkëqytetar, ju informojmë që jemi tashmë në pjesën e pranisë së infeksionit COVID-19 në vendin tonë, por megjithatë nuk do të thotë që masat parandaluese për të do të shfuqizohen. Masat e higjienës personale, të higjienës kolektive, të vetë ndërgjegjësimit dhe mbi të gjitha të asaj që quhet distancim social janë në eficiencën maksimale për të arritur që të mundim sa të jetë mundur mos përhapjen e mëtejshme të këtit infeksioni në vendin tonë, sepse mos përhapja dhe ulja e numrit të të sëmurve përbën një nga kyçet më të artat suksesit, krahas asaj që është e domosdoshme, ndihma e kualifikuar që ju do të merrni në çdo kohë nga të tërë strukturat, të cilat tashmë kanë filluar të merren me çmurët e infektuar nga COVID-19. Mjekët, infermierët, personeli teknik, imazhërik, sanitarët dhe farmacistët në spitalin infektiv janë një trup e vetme, e mirë trajnuar, e mirë përgatitur, e dedikuar t'ju gjendet në çdo sekond dhe t'ju shërbejnë në mënyrën maksimale dhe me cilësinë më të mirë të mundshme, sepse kanë një eksperiencë tashmë të konsoliduar në trajtimin e smundjeve me karakter epidemik. Por duhet ju në radhë të parë të na ndihmoni me kujdesin tuaj ndaj vetes për të ulur mundësitë e infektimit dhe mbi të gjitha për të ulur numrin e çmurëve që në vazhdimsi mund të infektohen nga ky infeksion, nëse për kujdesja ndaj vetes do të ulet në shkallën, jo në shkallën e duhur. Ju faleminderit.